Të nderuar teleshikuesit të dashur, më kishin ja ku takuam përsëri në emisionin Besimi i Krishterë Ortodoks. Ky është emisioni i fundit për këtë vit, prandaj mendoj që në këtë emision të flasim për kohën dhe për vitin e ri. Koha për njerëzimin filloi kur Perëndia Transcendent, që ekziston nga vetvetja përtej kohës dhe hapësirës, krijoi nga hiçi qiejt edhe tokën. Për këtë na flet libri i parë i Biblës, ku na thuhet: "Në fillim Perëndia krijoi qiejt dhe tokën." Toka ishte pa trajt e zbrazët dhe rësira mbulonte si përfaqen e umnerës dhe fryma e Perëndis fluturonte mbi si përfaqen e ujrave, pastaj Perëndia tha. U bëftë drita dhe drita u bë dhe Perëndia pa që drita ishte e mirë dhe Perëndia ndau dritën nga rësira dhe Perëndia e quajti dritën ditë dhe rësirën natë. Kështu erdhi mbrëmja dhe pastaj erdhi mëngjesi, dita e parë. Kështu fillon koha që ka si një mas matëse një ditë 24 orëshe, pra një ditë natë, të cilat ato pasaj u bën javë, muaj, vite dhe shekuj. Koha në vetvete është dhuruar nga Perëndia për ne njerëzit, të cilët si qenie psikosomatike, jemi të vendosur brenda kësaj kohe dhe hapësire. Patjetër, sipas qëllimit dhe vullnetit Perëndisë që ka për natyrën njerëzore. Brenda kësaj kohe dhe hapësire, ne konceptohemi, ne formohemi, ne rritemi dhe përgatitemi për të hyrë në dimensionin e jetës pa kohë ose në jetën e përjetshme. Njeriu në vetvete nuk është një krijesë e rastishme, ashtu siç mendonte teoria e evolucionit, një teori që filloi të shfaqet në shekullin 18, por sot është një nga teoritë më të diskredituara. Sepse në vetvete natyra njerëzore është e krijuar drejt për drejt nga Perëndia, ashtu siç na thuhet përsëri në librin e parë të Biblës në Zanafil. Pastaj Perëndia tha, ta bëjmë njeriu sipas shembullit son, në ngjasim me ne dhe të ushtrojë sundimin e tij mbi peshqit e detit, mbi zogjtë e qiellit, mbi kafshët dhe mbi gjithë tokën, mbi rrashanjorët që zvariten mbi dhe. Kështu Perëndia krijoi njeriu sipas shembullit të vet, sipas shembullit të Perëndisë ai krijoi mashkull dhe femër. Pra Perëndia krijoi natyrën njerëzore dhe e vendosi atë në kohë dhe hapësirë dhe vendosi atë në kopshin e Edenit. Zhvillimi i njeriu brenda kohës dhe hapësirës ndodh në dy stade. Dhe fillimi i njeriu fillon kur ai konceptohet brenda mitrës së nënës së vet dhe aty për 9 muaj ai fillon edhe zhvillohet brenda një bote ose një mikrobote brenda asaj placentës. Aty njeriu zhvillohet si një qenie e plot, por ka një kohë të kufizuar, do të thënë 9 muaj. Mbas mbaron kjo kohë e stadit të parë të jetës, atëherë njeriu del një tjetër dimension të kohës, në kohë dhe hapësirë që ai jeton në një kohë relative, pra nuk dihet se sa vite do jetojë dhe brenda kësaj kohe dhe hapësire ai përsëri vazhdon të zhvillohet, jo vetëm fizikisht, por dhe mendërisht, dhe mbi gjitha ai formohet shpirtërisht. Dhe siç e thash, mbasi mbaron dhe përgatitja brenda stadit të dytë të jetës në kohë dhe hapësirë, atëherë njeriu e mbaron kohën e vet dhe del përtej kësaj hapësire dhe përtej kësaj kohe për të hyrë në dimensionin e jetës së përjetshme. Në stadin e jetës së përjetshme, njeriu hyn mbas ditës së vdekjes, që mund të quhet edhe porta për të hyrë në jetën e përjetshme. Njeriu si qenie vazhdon të jetojë edhe mbas vdekjes trupore, sepse trupi në vetvete nuk ka asgjë tjetër veç se një banesë, një çadër, një makinë mund themi e shpirtit, të cilët trup, shpirti e përdor për të bërë aktivitetin e tij brenda kësaj kohe dhe hapësire. Kur mbaron koha, atëre trupi shkon në dhe së në dheu nga dheu mor dhe shpirti, që është një qenie shpirtërore, jo materiale, shkon tek Zoti për të gjykuar. Por përsëri njeriu do të jetojë përtej kohës dhe hapësirës në jetën e përjetshme jo vetëm shpirtërisht, por ne besojmë se ai do jetojë edhe trupërisht, sepse ne presim ngjalljen e të vdekurve. I pari që u ngjall për të vdekur është vetë Zoti Jezu Krisht, dhe ai është modeli se si do ngjallen të vdekur për të jetuar përjetësisht. Dhe ja çfarë na thuhet përsëri në librin e fundit të Biblës, dhe pas të vdekurit të mëdhenj e të vegjël, në këmbë përpara Perëndisë, dhe deti dorëzoi të vdekurit që ishin në të, dhe vdekja dhe hadi dorëzuan të vdekurit që ishin në ta. Kështu pra, njeriu bashkë me trupin e tij, me një trup të cilë vdekja nuk do ketë më pushtet, ai do jetojë jetën e përjetshme.
Por kuptohet që jeta e përjetshme ka dy destinacione. Ata të cilët kanë besuar në Perëndin, në ekzistencën e Perëndis, kanë zbatuar porositë e Perëndis, atëherë ata do jetojnë pranë Perëndis në jetë të lumtur që quhet mbretëria e Zotit ose parajsa qellore. Në të kundërtën, ata që i kanë qëndruar kundra Perëndis dhe kanë shkelur porositë e Perëndis, ata do të jetojnë në tjetër dimension, në një dimension vuajtje që quhet ferri. Por në jetën e përjetshme nuk do të ketë kohë, as ditë as natë, sepse atje do të jetë një ditë që nuk perëndon dhe nuk do ketë diell natyral siç kemi sot ose hën, por vetë Zoti do jetë ai që do ndriçojë. Zoti do ndriçojë besimtarët dhe drita e tij ose hiri i tij do të djegë mëkatarët. Ja çfarë thuhet përsëri në librin e fundit të Biblës në zbules. Dhe atje na nuk do të ketë dhe nuk do të ketë nevojë për llamb, as për dritë, për dritë dielli, sepse Zoti Perëndia ndriçon dhe ata që mbretërojnë në shekuj të shekujve. Pra, si pas mendimit biblik, koha është një mister dhe njeriu nga Zoti dhe ai duhet ta përdor kohën, sepse koha të jep mundësi që njeriu të ndryshojë. Koha në vetvete nuk është diçka absolute, hyjnore, që njeriu ta hynizoj, ta adhuroj, t'i bëj idhuj trupat qellor si dielli, ëna dhe yjet, të cilët u krijuan për të matur kohën. Ja çfarë na thuhet në librin e Zanafillës. Pastaj Perëndia tha, të ketë ndriçues në kupën qellore për të ndarë ditën nga nata dhe të shërbejnë si shenja për dalluar stinët, ditët dhe vitet. Dhe Perëndia krijoi pastaj dy ndriçues të mëdhenj, ndriçuesin e madh për qeverisjen e ditës dhe ndriçuesin e vogël për qeverisjen e natës. Ai krijoi gjithashtu edhe yjet. Dhe njeriu filloi të masi kohën duke përdorur këto dy trupa qellor, pra diellin dhe ënën. Dhe kështu filluan të krijohen kalendarët e parë që etimologjikisht kanë një prejardhje nga latinisha, kalendarium, që do thotë një libër llogarish. Shembujt më të ershëm dhe të njohur në botë të këtyre kalendarëve hënor e kanë prejardhje nga babilonesët 4000 vjet përpara Krishtit. Por kalendari hënor ata e zëvendësuan me kalendarin diellor hënor. Edhe grekët e lashtë gjithashtu përdorin kalendarin luni solar, pra hën diell, dhe e përdorin këtë për të përcaktuar kohën, stinët dhe vitet. Kalendarët në Greqinë e lashtë nuk ishin uniformitet dhe disa qytet-shtete kishin metodat e veta të përcaktimit të kohës dhe çdo komunitet kishte vitin e ri të vet. Qytetërimet të tjera të lashta të Azisë krijuan kalendarët e tyre, si për shembull kinezët filluan të eksperimentonin me një kalendar që daton nga viti 2357 përpara Krishtit. Ata kishin zhvilluar një sistem të ndryshëm bazuar në kalendarin me 360 ditë. Po ashtu, Egjiptasit kishin një kalendar nga më të thjeshtët e botës antike, të gjithë muajt kishin 30 ditë dhe viti 12 muaj, dhe Egjiptasit në kalendarin e tyre shtonin ditë në disa muaj në mënyrë që viti të kishte plot 365 ditë. Eksperimentet për matjen e kohës gjatën deri në vitin 46 përpara Krishtit, kur u shpik në kalendari Julian, i cili u shpik pra në kohën e perandorit Julian, pra ndaj u quaj dhe kalendari Julian. Kalendari Julian mbeti kalendari zyrtari i perandoris romake dhe u pranua edhe nga kisha e krishterë e cila u shtri që në shekujt e parë në gjithë perandorin romake. Ky kalendar vazhdoj dhe në shekullin e 16. Në vitin 1582 u zëvëndësua kalendari Julian nga kalendari Gregorian. Pasi u zgjoll Papa Grigori i 13, u prezantua një kalendar i ri, si pas ti viti kishte 365 dit, 5 orë, 29 minuta e 12 sekonda. Dhe asnjë për llogaritje tjetër nuk mund ishte më e saktë se kjo. Dhe në shkurt të vitit 1582, erdhi fundi, si shtam, i kalendarit Julian, dhe më 1 mars të poate i viti filloi zyrtarisht kalendari i ri Gregorian, i cili u quajt kështu për shkak të Papa Grigorit. Por, ky kalendar Gregorian, që kemi dhe sot e kësaj dite, nuk u pranua me njerë në të gjithë Europën. Vënde rezistuan. Në fillim ishte Skocia që pranoj në vitin 1600,
Pasaj ishte Rusia në vitin 1700, mbretëria e Britanisë së Madhe dhe Irlanda emiratuan më 1 shtator të vitit 1752, Greqia në vitin 1923, Tajlanda në vitin 1921 dhe tani kalendari Gregorian ose kalendari diellor, si mund ta themi, është i përhapur në të gjithë botën, po ashtu është një kalendar që dhe ne shqiptarët e mbajmë dhe me anë të këtij kalendari ne mbasim kohën. Megjithatë, edhe kalendari Gregorian nuk është perfekt në matjen e kohës. Ai lëviz 25 sekonda çdo vit, dhe që nga viti 1582 pra kur u krijuar ky kalendar deri më sot janë akumuluar 2 orë e 59 minuta e 12 sekonda. Edhe data 1 e muajit të parë të fillimit të vitit kalendarik ka qenë e ndryshme në kalendar të ndryshëm. Për shembull, për babilonezët, viti i ri fillonte me rilindjen e tokës, domethënë me pranverën, dhe normalisht kjo duket më normale dhe më logjike dhe si një rifillim i ciklit të ri të jetës. Por në vitin 46 pas Krishtit, pra Jul Cezari, siç tham, krijoi një tjetër kalendar, kalendari Julian, dhe ai vendosi si fillim të vitit muajin janar dhe datën 1 të muajit janar. Arsyeja pse u vendos data 1 janar në kalendarin Julian është se romakët në datën 25 të dhjetorit festonin festën e diellit të pamposhtur dhe festa zgjaste 7 ditë, pra nga data 25 dhjetor deri në datën 1 janar. Në 1 janar kremtohej një fest pagane për nder të hynis Janus, që quhej zoti i dyerve dhe hyrjeve të hapura. Prej emrin e kësaj perëndie pagane Janus, e ka priardhjen edhe muaj i parë i vitit të kalendarit Julian ose Januar ose Janar, siç i themi edhe ne sot. Sepse shikohet që kjo perëndi ishte ajo që hapte fillimin e vitit të ri. Këtë ditë romakët ftonin miqtë e tyre dhe shkëmbenin dhurata, siç për shembull ishte një vazo e bardhë me mjalt dhe gjëra të tjera që mendonin se sillnin lumturi. Ata i falishin imazhit të Deas, i cili sipas tyre si të fat të mirë. Në këtë ditë ata argëtoheshin, shkëmbenin dhurata dhe vizitat e njëri tjetrit dhe i kishin zbukuruar shtëpit me pemë dhe shkure me blerim të përreshëm si brella, pisha, dafina. Për romakët këto pemë, të cilat ishin gjithmonë të gjelbra, mendonin se ato kishin diçka hyjnore, pra diçka të pavdekshme që dimri i egër nuk mundte siç mundte pemë të tjera të cilët ju binin gjetet. Ata dekoronin shtëpitë e tyre duke menduar se pemë të tillë do të sillnin qëndrueshmëri edhe tek ata gjatë kohës së vështirë të dimrit. Por përsëri dita e parë e vitit në vende të ndryshme festohej në dy të ndryshme, pra nuk ishte vetëm data 1 janar, sepse siç tham, kishte kalendar të ndryshëm në kohë matje të ndryshme, por edhe në fillim viti të ndryshëm. Për shembull, në Perëndorin Bizantine viti kalendarik fillonte më datën 1 shtator, ndoshta për t'ju kundërvon datës 1 janar, që tham ishte fillimi i një perëndie pagane. Prandaj, në Perëndorin Bizantine, ku dim që aty u ndërtua dhe qyteti i Konstantinopolis për nder të Shën Konstantinit të Madh, dhe ishte një qytet me frymëzim të doktrinës së krishterë, u zëvendësua, siç dëgjuam, edhe data 1 janar e fillimit të vitit kalendarik dhe u vendos data 1 shtator. Prandaj, për ne të krishterët ortodoks, fillimi i vitit kalendarik ose i vitit krishtar është data 1 shtator. Por, me ardhen e kalendarit Gregorian në vitin 1582, siç tham, ky vit krishtar e humbi karakterin e tij të përgjithshëm se dhe vetëm respektohet brenda shërbesave krishtare. Kurse në ato vende ku ka kisha ortodokse, populli respekton kalendarin Gregorian. Kjo nuk erdhi, siç tham, me njëherë të gjithë, por dal nga dal, derisa sot është bërë një kalendar më i pranueshëm. Prandaj, në kishën ortodokse, ne mund përdorim të dy kalendarat. Kjo është arsyeja për shembull që Krishtlindja për disa të krishterë festohet më 25 dhjetor dhe për disa të krishterë të tjerë festohet në 6 janar. Kjo nuk do të thotë se ne mendojmë se ka dy krishtlindje. Ka vetëm një krishtlindje, por është çështje kalendarike. Me kalendarin Julian krishtlindja bie në datën 6 janar, me kalendarin Gregorian bie në datën 25 dhjetor. Prandaj, duke pasur dy kalendare, kemi edhe dy krishtlindje. Por kisha për të qenë e unifikuar,
për çështjen e festës të Pashkës, që është festa e festave, e kremtja e të kremtëve, e feston këtë të kremtë me kalendarin julian. Prandaj, dhe festa e Pashkës bie të gjithë krishterët ortodoks, kudo që të jenë, e respektojnë apo jo kalendarin gregorian ose julian, ata festojnë pra një ditë Pashkën. I themi gjithato të kuptojmë se koha në vetvete dhe kalendari që llogarit kohën, ditët, javën, muajt dhe vitet, nuk është diçka hyjnore absolute e krijuar nga Perëndia, por janë njerëzore relative të ndryshueshme, të krijuar nga njerëzit. Prandaj duhet të shirohemi nga besynit dhe ritualet pa kuptim që gjoja nëpërmjet tyre fitojnë begatinë në natën e ndryshimit të viteve. Natën e ndryshimit të vitit shumë kultura dhe njerëz kanë ide nga format nga më të ndryshmet, të cilët kanë një ndikim autosugestiv që kthehen edhe në besynë, duke i bërë njerëzit me dashje ose pa dashje i dhujtar. Për shembull, në traditën e popujve, fëmijë që lindin në datën 1 të janarit konsiderohen si fëmijë fatlum. Në atë ditë njerëzit përpiqen të jenë kujdesshëm në komunikim me njëri tjetrin, që kështu viti i ri t'i gjej pazënga, gjendje paqësore, miqësore dhe kështu kjo gjendje të vazhdojë 12 muajt e vitit të ardhshëm. Ose vjetre personi që të hyjnë në derë në ditën e parë të vitit. Në farë mënyrë njerëzit krijojnë një lloj fobie se kush do të hyjë në ditën e parë të vitit, kur pra kush do të shkel derën, sepse nëse është njëri i mirë do sjell bekim, nëse është njëri i keq ose mendoj se është i tillë, do t'ju sjellë fatkesi. Dhe kjo është një besytni. Po ashtu njerëzit përpiqen të mbarojnë punën e vitit të vjetër dhe viti i ri të gjejnë punë të mbaruara, shlyejnë borxhet, mbushin portofolet me lekë, që kështu viti i ri të jetë një vit i bekuar dhe ora 00:00 t'i gjejë ata të zgjuar me tavolinën plotë, të përshëndesin një tjetrin gëzuar vitin e ri dhe këtë e bëjnë sepse ka karakter besëtnie, duke menduar se kështu fillon një fillim të mbar të vitit të ri. Por përveç ritualeve, të cilët kanë karakter besytnie, njerëzit përpiqen edhe në aspektin gastronomik të kenë një karakter besytnie dhe në ndryshimin e viteve përdoren ushqime të ndryshme, të cilat siç thash kanë karakter besytnie. Për shembull, kubanët në ndryshimin e viteve praktikojnë grënje e 12 sardeleve duke menduar se ky peshk është fat sjelljes. Po ashtu në vende të ndryshme të Evropës, në ndryshimin e vitit, njerëzit bëjnë thjerza, bizele ose pilaf, sepse mendojnë se me që këto shtohen, ashtu edhe viti i ri do të jetë i bekuar në pasurinë e tyre. Në Izrael, për shembull, në natën e ndryshimit të viteve, përpiqet tavolina të jenë plot me ëmbërsira. Edhe shqiptarët kanë traditat e tyre, mund të themi se ne kemi marrë tradita nga shumë vende të ndryshme, por është për shembull tradita e gjelit të detit. Edhe kjo nuk është një traditë thjesht shqiptare, është një traditë e huazuar dhe kjo si traditë ka filluar në Amerikë në vitin 1621, kur disa pelegrinë që erdhën në Amerikën e Veriut nga Anglia, pasi i rezistuan dimrit të ashpër, menduan të mblidhen për t'i lutur Zotit. Por dikush tha, ne gjithmonë gjatë gjithë vitit jemi lutur Zotit, të paktën të falenderojmë një ditë Zotin. Dhe kjo u quajt dita e falenderimit dhe atë ditë njerëzit ushtruan të hanë dhe të pinë duke përdorë mishin e gjelit të detit që ishte një zog i egër. Dhe në vitin 1863, kjo u bë fest zyrtare në gjithë Amerikën, ku sipas traditës konsumoi gjeli i detit ose mishi i gjelit të detit, që shikoi që një zog paqësor dhe punëtor. Dhe më vonë kjo si traditë u hap pastaj në Europë dhe sot e gjejmë këtë si tradit edhe në tryezat tona. Një tradit tjetër është edhe kulaqi ose byreku ku vendoset leku. Edhe kjo është një tradit e cila nuk është thjesht me karakter pagan, por është një tradit që vjen nga krishterimi, dhe nga krishterimi i hershëm dhe ka lidhje me Shën Vasilin e Madh, i cili festohet në kishën tonë ortodokse në datën 1 janar. Le të themi dy fjalë për këtë traditë që pothuajse të gjithë shqiptarët e bëjnë sepse kjo tregon që rënja jon ka qenë e krishterë dhe këto kanë qenë tradita shekullore. Dhe dihet që Julian Apostati hapi armiqësi me Shën Vasilin e Madh dhe ai tha që kur të kthehem nga lufta me persët do të kaloj tek juve dhe pastaj do t'ju kërkoj llogari. Shën Vasili i Madh dinte që Julian Apostati ishte njëri shumë gjaksor, por ishte dhe paredashës, prandaj e thiri gjithë popullin dhe i tha që të mbledhin para, të mbledhin bijuteria, çfarë kemi dhe t'i bëjmë togje që t'ia vëmë përpara Julianit që kur ai të shikojë këto thesare t'i zbutet zemra dhe mos na shkatërrojë qytetin. Por
Në atë kushën Vasili u lut Zotit që Perëndia ta shpëton të qytetin, kishën dhe popullin e Perëndis, dhe ai pa një vegim se si Shën Mërkuri mori armët e ti dhe u nis diku. Dhe u mësua që Julian Apostati u vra në betejë. Julian Apostati ishte një magjistar i madh, trupin e tij e kishte të mbuluar me hajmali dhe asnjë nga shigjetat nuk e përshkonte as shpata, por atë e vrau Shën Mërkuri dhe Julian Apostati vdiq me këto fjalë në gojë: Nazareas më munde. Por kur mori vesh Shën Vasili që Julian Apostati vdiq, atëre doli një problem se si do ndajin përsëri gjitha këto pasuri të mbledhur, sepse ishin mbledhur shumë shpejt, nuk ishin mbajtur as llogari, dhe secili nuk dinte të merrte atë që kishte dhënë dhe mund kishte dhe abuzime. Atëherë përsëri Shën Vasili, njëri i lutjes, i lut Perëndis dhe mori një vendim shumë original. Ai tha të bëjmë brum dhe të bëjmë kuleç dhe në çdo kulaç të fusim nga një monedh ose nga një bijuteri. Dhe secili le të marri atë që do t'i jap Zoti. Dhe kështu u nda kjo pasuri në paqe dhe kjo mbeti një tradit. Vasilopita quhet, ose keku i Vasilit, ose pita e Vasilit, dhe pasaj është bërë dhe një tradit me byreke, me çdo gjë tjetër, ku në ditën e ndryshimit të vitit, pothuajse në të gjithë familjet e krishtera, por dhe jo të krishtera, është kjo tradit ku bëhet një kek ose bëhet një byrek, ku fundet një lek dhe pasaj ndahet dhe mendohet që atit të dobieri leku, ai patjetër do ketë një bekim për atë vit. Normal, kjo është një gjë e bukur, na kujton këtë mrekulli të Zotit që bëri me anë të Shën Vasilit të Madh, dhe ne nuk duhet bëhemi prapë njerëz me besnjëri, sepse pavarësisht se mund të jetë një bekim, por kjo nuk do të thotë se ne jemi të privilegjuar për atë vit, sepse besa është nga veprat. Prandaj, duhet i shmangemi edhe kësaj lloj besnjëri në qoftë se e marrim si një besnjëri, si, ose si diçka fatkeqëse. Por, për ne shqiptarët, festa e vitit të ri mori për masa të mëdha dhe eklipsoi festat e tjera, sepse ne, duke filluar që nga viti 67 dhe në vitin 90, diktatura ateiste komuniste ndaloi çdo fest tjetër, siç ishte dhe festa e Krishtlindjes. Prandaj, edhe viti i ri në një farë mënyre u hynizua dhe u bë festa qendrore gjithë vitit, madje shqiptarët, duke qenë një popull i varfër, vetëm në atë ditë të vitit ata dhe mundohen të kishin disa ushqime më tepër, do bë dita më e dashur. Por mbas ardhjes së demokracisë, dal nga dal shqiptarët u poshirohen nga ky koncept i vitit të ri si festa e festave dhe festojnë festat të tjera, dhe siç është e festa e Krishtlindjes në datën 25 dhjetor. Dhe kështu që viti i ri dal nga dal po e humbet atë kuptimin e festës më të madhe. Por që të festosh ndryrimin e vitit nuk është gjë e gabuar, por duhet ta festosh atë me kuptim, duke falendëruar Perëndin i cili ka krijuar kohët dhe vitet, dhe Perëndia të bekoj fillimin e vitit të ri. Dhe është e nevojshme që neve të krishterët fillimin e vitit të ri mos ta nisim thjesht me ato që thamë më sipër, me rituale besëdhënie, me ushqime, po ashtu besëdhënie, po ta nisim me një kuptim, me një si njerëz të arsyeshëm, të logjikshëm, pra ta adhurojmë, të falenderojmë Perëndin në fillimin e këtij viti të ri. Pra është e nevojshme që neve të shkojmë në kishë në fillimin e vitit të ri dhe të adhurojmë Perëndin dhe të marrim bekimin e Zotit në këtë fillim viti. Dhe pastaj të shkojmë në shtëpitë tona dhe të festojmë normalisht, çdo gjë e bëjmë me kuptim. Dhe diçka tjetër mund të themi është se largimi një viti dhe fillimi një viti tjetër normalisht duhet ta bëjmë më të përgjeshëm. Sepse u largua një vit dhe normal na iku një vit nga jeta dhe filloi një vit i ri dhe një fillim i ri, një mundësi e re që na jep Zoti, dhe ne duhet të jemi të përgjithshëm. Ne duhet ta shfrytëzojmë kohën sepse koha ikën, koha rrjedh si ujë. Prandaj, përveç se duhet mendojmë se si të punojmë për gjërat materiale, për një jetë sa më sociale, patjetër ne duhet mendojmë dhe për gjërat shpirtërore. Ne duhet bëhemi gati sepse çdo kohë që kalon është një kohë që na afron me ditën e fundit të jetës sonë, pra me ditën e përballjes me Zotin, në dimensionin përtej kohës edhe hapësirës. Prandaj duhet bëjmë kujdes dhe duhet ta shfrytëzojmë kohën që na jep Zoti. Ja çfarë thuhet në librin e zbulesës.
dhe ja u vi shpejt, dhe shpërblimi im është me mua për t'i dhënë gjithë secilit sipas veprave që ai ka bërë. Prandaj të dashur më Krishtin, le ta shpenzojmë kohën që na jep Zoti për t'u bërë gati, për t'u përballur me Zotin. Por, siç thash edhe më sipër, për ne të krishterë ortodoks data 1 janar është ose korrespondon edhe me festën e Shën Vasilit të Madh, po ashtu dhe me rrethprerjen e Zotit ku Zoti Jezu Krisht lindi në 25 dhjetor dhe në datën 1 janar neve festojmë rrethprerjen e tij prap 8 ditë mbas lindjes së tij. Le të flasim pak për këtë festë dhe kjo rrethprerja ose që quhet në gjuhën popullore syneti u bë nga pritërinë në tempullin e Solomonit në Jeruzalem. Dhe kështu u ngjillori Luka na thotë, dhe kur kaluan 8 ditë para të cilëve ai duhet të rrethpritej, ia vënë emrin Jesu, emër të dhënë nga angjëlli para se të ngjisej në bark. Rituali i rrethprerjes ishte një ritual i vjetër, vinte që nga koha e Abrahamit dhe ishte një shenjë e besnikjes së Zotit me Abrahamin. Jashtë na thuhet te libri i Zanafillës. Pastaj Perëndia i tha Abrahamit, nga ana jote, ti do ta respektosh besimin time, ti dhe pasardhësit e tu nga një brez në tjetrin. Në moshën 8 ditëshe, çdo mashkull i juaj do të rrethpritet dhe kjo nga një brez në brezin tjetër, qoftë ai i blerë me para nga çdo i huaj që nuk është pasardhës yt. Dhe mashkulli i parrethprerë që nuk është prerë në mishin e prepucit të tij do të hidhet jashtë popullit sepse ka shkelur beslidhjen time. Pra kjo ishte, siç thash, një shenjë beslidhje që nga koha e Abrahamit. Kjo beslidhje ishte shumë rigoroze dhe nuk toleronte asnjë. Rrethprerja si beslidhje që u dha Abrahamit dhe gjithë fëmijëve të tij dhe shërbëtorëve të tij ishte një simbolik që tregonte se mëkati i njeriu lahet me gjak dhe se fara e mëkatit njerëzor do të ndërpritet. Zoti Jezu Krisht nga Virgjëresha Mari vinte nga fara e bekuar e Abrahamit, Isakut, Jakobit dhe Judës, një nga 12 fëmijëve të Jakobit. Zoti Krisht u rrethpre duke bërë pjesëtar i popullit Izraelit dhe për të përmbushur profecinë që Zoti tha Abrahamit mbasi e vuri në provë në lidhje me djalin e tij Isakun, dhe tër kombet do të bekohen në farën tënde. Dhe gjaku që nga rrethpreja tregon se mëkati si shtam lahet me gjak dhe me gjakun e një biri, dhe këtë mund ta bënte vetëm gjaku i birit të Perëndis, i cili u bë edhe biri njeriu, pra biri i Virgjëreshës. Rrethpreja tregon se u ndërpre fara e mallkimit e mëkatis të gjyshor dhe se pjestar të popullit Perëndis nuk do t'jen më vetëm ata që vin nga lidhja e gjakut, pra si që ishte Abrahami dhe të gjithë fisit ti, por të gjitha ata që do besojnë në Zotin Jezu Krisht. Ja që fa në thot unë gjithori Juan, por të gjitha ata që pranuan a i u dha pushtet, të bëjnë bite Perëndis, atyri që besojnë në emrin e ti të cilën nuk janë lindur nga gjaku as nga vullneti i burit, po janë lindur nga Perëndia. Rrethpreja ishte një paratregim i pagëzimit që neve e bëjmë sot në emër të Krishtit. Ja çfarë na thot apostulli Pavli për këtë çështje. Ashtu si e keni marrë Krishtin Isu, Zotin, në të cilin edhe ju u rrethpret me një rrethprerje që nuk u bë me dorë, por me rrethprerjen e Krishtit, me anë të çveshjes së trupit nga mëkatet e mishit, të varrosur bashkë me të në pagëzim ju dhe rungjallët bashkë me atë, me anë të besimit në fuqinë e Perëndis që ka ringjallur për së vdekurish. Prandaj, për popullin e litër Zotit, pra për popullin e krishterë, shenja e besimit nuk është më rrethprerja, por pagëzimi, ashtu si thot edhe shën Joan pagëzori ebrejve, të cilët mendonin se nga që kishte lidhje gjaku me Abrahamin, ata ishin të bekuar dhe të privilegjuar nga Zoti. Por çfarë ju thot ai atyre? Pjell në përkash, kush ju ka mësuar ti aratiseni zemërimit që po vjen? Mos filloni të thoni brenda jush, ne kemi Abrahamin për atë, sepse unë po e them se Perëndia mund t'i bëj bi Abrahamit edhe nga këta gurë dhe këtu e kishte fjalën për kombet. Prandaj, dhe Zoti mbasi u ngjall për së vdekurish, i dërgoi apostullët e tij jo që të rrethpresin kombet, por t'i pagëzojnë kombet, ja çfarë thotë. Dini në mbar botën dhe predikoni ungjillin çdo krijesë. Ai që beson dhe është pagëzuar do të jetë i shpëtuar, por ai që nuk ka besuar do të jetë i dënuar. Pra, për ne të krishterë ortodoks, pagëzimi është shenja e besnikjes dhe e rrethpres jo në mishin, por në zëmër me anë të hirit të shpirtit shenjë. Ky është misteri hyrës në popullin e Perëndis, në trupin e Krishtit, pra në kishën e ti.
ai që është i papagëzuar nuk hynë dot në parajs, ashtu si që në dhjatën e vjetër, ai që ishte i parët prerë nuk hynte në popullin e Perëndis. Prandaj, duhet të bëjmë kujdes, sepse duhet t'i pagëzojmë fëmijët, dhe në qovë se ne i lëmë fëmijët të papagëzuar, dhe fatkesisht, ata largojnë nga kjo jetë të papagëzuar, pavarësi se janë fëmijë, dhe nuk kanë bërë mëkate personale, ata nuk hynë dot në mbretërinë e Zotit. Kuptuat, ata as nuk vuajnë në ferë, por nuk arin dot të shikojnë lavdinë e Zotit, sepse pagëzimi, falë mëkatën së gjyshor, por dhe pagëzimi është syri i shpirtit, ku ne mund të shikojmë lavdinë e Perëndis. Ja çfarë na thotë Shëmpajisë Agjëriti për këtë rast. Ai tregonte se pa një ëndër, një grup fëmijësh veshur me të bardha, që lozin në një kopësht të bukur të rrethuar me një gardh, dhe mata gardhit pa një fëmijë të trishtruar që shikonte këta fëmijë që lozin, por nuk hynte dot brenda gardhit. Dhe ai thotë konkretisht, ishte kushuriri im që më kishte vdekur fëmijë. E pyeta, po ti pse nuk futesh të lozësh në kopësht me fëmijët e tjerë? Ai më tha, nuk munden se unë jam i papagëzuar dhe vërtet sqaroi Shëmpajisi. Kushuriri im vdiq papritur dhe ishte i papagëzuar dhe prindit e kishin shtyr pagëzimin e tij për më vonë. Prandaj duhet bëjmë kujdes të dashur më Krishtin, duhet i pagëzojmë fëmijët dhe nuk duhet ta shtyjmë pagëzimin për më vonë thjesht për të bërë një fest ose siç mendojnë të ngrohet koha e diçka tjetër. Ne duhet dim se vdekja nuk kurse në asë fëmijët, normalisht ne duham që fëmijët të rojnë, po kush ka bërë kontrat me vdekjen, dhe në qovë se një fëmijë vdes i papagëzuar, është ajo që thamë mësipër, a i rrezikon të hynë në mbretërinë e Zotit. Ose si shmëston të edhe shën Gabrieli Gjorgjis i marë për Krishtin. A i thoshte, fëmija duhet pagëzohet 8 ditësh mbas lindjes, nëse jeta ti gjendet në rrethana të rrezikshme, atëherë mund të pagëzohet edhe para 8 ditëve. Nëse kalojnë 40 ditë, thotë, dhe fëmia pëson diçka, atëre prindit janë fajtorë para Perëndis. Nëse vdes i papagëzuar brenda 40 ditëve, do të hyjnë funksionet e ligjet e dhjatës vjetër. Por, nëse kalojnë të 40 ditët, atëre shkon përkohësisht, thotë, në hadh shpirti i fëmijës, nuk turturohet, qëndron nëpër baltra, por nuk kalon vuajtje, sepse janë frymëra angjëllore. Në ditën e gjykimit, thotë, këto frymëra shpirtra do dalin nga hadhi, do shirohen nga gjithçka. Mirë po nuk kam për të parë malështinë e Perëndis, sepse nuk ishin marë frymën e shenjtë nga që nuk u pagëzuan. Dhe vazhdon ky shenjtor dhe thotë fëmijës duhet i mbani një kryq, edhe nëse është i papagëzuar, sepse kryqi e mbron. Dhe të kërkoni prindin thotë që të bëj lutjet, që janë lutjet të caktuar nga kisha në ditën e lindjes, në ditën e 3, në ditën e 8, në ditën e 40. Po ashtu, në qovë se fëmija së mure, thot, duhet të pagëzohet edhe nga një njeri i afërt që mund ndodhet aty nga prindi, gjyshi ose diçka tjetër. Në këtë rasot, asën gjithi nuk mund pengoj pagëzimin. Prandaj të dashur më Krishtin, pagëzimi është diçka shumë e rëndësishme, ashtu si qishte e rëndësishme në dhjatën e vjetër rreth prira, dhe neve duhet të kryem këtë mister për veten tonë dhe sidomos për fëmijët tanë, të cilet nuk janë të përgjeshëm, por ne jemi të përgjeshëm për ata. Sot rrethprerjen e praktikojnë si një shenjë beslidhje me Zotin e brendë, që kanë prejardhje nga Isaku, po ashtu arabët që kanë prejardhje nga Ismaili, dhe ata mendojnë se duke bërë këtë ritual, ata bashkohen me Zotin. Por, kjo ndodhë sepse ata nuk besojnë në Zotin tonë Jezu Krisht, i cili erdhi dhe dha një beslidhje të re. Por, letë flasim edhe për shëmbasimin e madhë, sepse në datën 1 janar ne festojmë të shenjtor të madh, të hierark të madh, të reformator të madh, të një mbrojtës të madh të doktrinës së krishterë dhe një njeri shumë human i cili gjatë gjithë atyre viteve që ai jetoi duke filluar nga vitit 330 deri në vitin 379 dhe sidomos kur ai u bë hierark i kishës, ai dha një kontribut të jashtëzakonshëm, prandaj edhe kisha i vuri epitetin Shën Vasili i Madh. Dhe në datën 1 janar, pra mblidhen këto festa, është rrethprerja e Zotit, është dita e Shën Vasilit, por është edhe ndryshimi i vitit sipas kalendarit gregorian. Prandaj dhe ne të krishterët ortodoks duhet ta shenjtërojmë këtë ditë, siç thash, në vajtjen tonë në kishë dhe t'i kërkojmë Perëndis i cili bekon motin, kohën dhe vitet që të jetë një vit i bekuar, sepse ditët janë të këqija, na thot apostull Pavli. Dhe Shën Pajzi thot
që bota ka ardhur thot në një gjendje kaq të madhe që në shën Vasili i Madh nuk do të bënte gjë tjetër veçse do të merrte kombaskinin që është një mjet lutje dhe do të lutej që bota të shpëtojë. Dhe ne thot le të bëjmë kështu thot pa pushim për paqen e botës sepse ajo që është e pamundur për njerëzit është e mundur për Perëndin. Në ditën e parë të vitit kisha lutet. O Krijues i çdo krijese, që ke vendosur kohërat dhe vitet në pushtetin tënd, bekoje kurorën e motit pas mëshirës sate o Zot, dhe ruaje popullin dhe shtetin ton me ndërmjetimet e ulinces dhe shpëtona. Amin. Të dashur më Krishtin, këtu mendoj ta mbyllim këtë emision që është emisioni i fundit për këtë vit dhe gëzuar Shën Vasilin, rrethprerjen e Zotit dhe një fillim viti të bekuar dhe të mbar me hirin e Perëndisë. Amin.